Selamu alaikum wa rahmetullahi wa barakatuh. Të ndëruar shikues, Allah në fandojnë paqe dhe bekime qofshin me Muhammedi sallallahu alaihi wa sallam. Koha shpejt kalon, fjalë që përdoret shpesh tek njerëzit, muhabet që ndëgjojmë vazhdimisht shpejtrive dhe trejave dhe njerëzve në përgjithsi. Është e vërtetë se koha kalon shpejt dhe për këtë shkak, Allahu subhanahu wa taala në Kur'an një sure e ka emërtuar El Asr. A shumë sure e ka emërtuar me betim në pjesë të kohës, u El Fejri, u El Shemsi, e kështu me radhë. Andaj, thot Allahu në Kur'an, u El Asri, innal insana lafi khusr, illa alladhina amanu wa amilu salihati, wa tawasau bil haqqi, wa tawasau bi sabr. Pasha kohën, i mbar njerëzim janë humbje, përveç atyre që besojnë Allahun, bëjnë veprat mira, porosisin njerëz tjetrin në durim, në të vërtetë, dhe porosisin njerëz tjetrin në durim. Betohet në kohën për të tregu vlerën e madhe që ka koha. Dhe se njerëzit që nuk e shfrytëzojnë kohën janë humbje. E shfrytëzimi i kohës ndodh me besim në Allahun fuqi plot dhe me vepra të mira. Kjo është për ndërtimin tan personal, për ndërtimin vertikal, e pastaj vazhdon në horizontale, urdhon të tjerët në të vërtetë. E kjo rrugë për hapje të mirës është e vështirë, andaj urdhon edhe ndurim, se duhet vazhdimisht me qenë në këtë rrugë. Andaj Allahu xhelal betohet në kohën për tregu rëndësinë që ka koha. Betohet në mëngjesin për rëndësinë që ka koha. Dhe betohet në shumë gjëra për tregu domethënë rëndësinë e madhe që ka koha në jetën e besimtarit. Dhe njeriu që shfrytëzon kohën fiton prej saj të mira të dunjës dhe ahiret. Andaj pejgamberi sallallahu alaihi wasallam thotë ni'matani maghbunun fiha kathirun minan nas, as-sihhatu wal farag. Dy begati shumë njerëz i shpërfillin, nuk ua din vlerën, nuk i çmojnë sa duhet, atë janë koha e lirë dhe të shëndetit. Dhe fatkesisht shumë të ri, të më thonë sa janë të ri, nëse të fillojnë të mësojnë Kur'an për mençh, apo të mësojnë meselet fes, apo të mësojnë shkencë, apo të lexojnë libra, ata e kalojnë kohën në internet, në lojrat e ndryshme të internetit, në muhabetet e kota në rrugë, edhe në shëtitjet e kota, në më thonë në lagjet e tia, apo në qytetin e ti. Pa dyshim se sa je i ri, mund të mësojnë shumë. Mund mësojnë gjëra që të bëjnë dobi në fejnë tonë, dhe gjëra që të bëjnë dobi në jetën tonë, në dunjën tonë dhe gjërat që të bëjnë dobi në familjen tonë. Andaj çdo kohë që e keni disponim, çdo çast që e keni disponim, shpenzoje për mësu diçka të dobishme, se me mësimin e gjërave të dobishme do të gëzosh jetën tonë në dunjë dhe normalisht do të gëzosh me shpërblimin nga Allahu në ahiret. Për këtë shkak pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thonë: "La tazulu qadama 'abdin yawm al-qiyamati hatta yus'alu an arba'in." Nuk do të lëvizin këmbët e njeriu ditën e kiametit pas sa të pyetet për katër gjëra. Për ujmrin ku e ka kaluar, për rinin ku e ka harxhu, për pasurin ku e ka fitu dhe ku e ka harxhu, dhe për diturin që ka bërë me te. Andaj, dy pyetjet e para kanë bënë për kohën, ymri që është tërë jetë e tij në disponim, që është e kufizuar, për të cilin ka thonë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, amaru ummeti bejne 60 wa 70. Ymri i ummetit tim është mes të 60-tave dhe 70-tave, e pakica e ata që kanë këtë moshë mesatare. E para dhe dyta, do të pyetesh për rinin në veçanti, sepse në rini mund të ndërtosh personalitetin tanë të sukseshëm, personalitetin tanë shkencor, personalitetin tanë pedagogik, personalitetin tanë fetar, këtë koti mund të ndërtosh. Për këtë shkak, do të kujdesi islamit për rinin është e madhe. Dhe interesimi Kur'anit dhe sunetit pejgamberit sallallahu alajhi wasallam për këtë etapë është e madhe. Dhe shohim se një pjesë e burrave që kanë përhap diturinë e fesë islame, nga kohë e sahabe kanë qenë të ri, si që është Abdullah ibn Abasi, Abdullah ibn Omeri, Abdullah ibn Zuberi, e kështu më radhë, të ri, Ali ibn Abi Talib, radiallahu anhum e gjemain, kanë qenë të ri që kanë përhap fesë islame. Dhe na, sot, sa jemi të ri, kena mundësi me mësu shumë gjera. Mos ta kalim kohën, kotë, të ndëruar, ndoshta sot ti nuk e kupton vlerën e kohës që e ki. Mirë, po do të vjen koha, do të mundohesh, do të jesh i gatshëm të paguish parë për kohën e tjerëve që kanë disponim dhe që harxojnë kot. Mirë, po atë nuk do të jetë vonë. Ta shfrytëzojmë sot kohën, të ndërtohemi dal nga dal, duke mësuar fen Allahut, duke mësuar shkencat, duke mësuar gjërat e dobishme, edhe kështu na të krijojmë një personalitet nga i cili ka me pas dobi i mbar njerëzimi, i mbar populli jon dhe familja jon. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thonë: "Khairukum anfa'ukum lin-nas." Ma i miri për ju është ai që është më i dobishëm për njerëz. Andaj me shfrytëzimin e kohës na bëhemi njerëz të dobishëm për njerëzimin. Hasan Basri rahimullahu taala ka thonë: "El waqtu kas-sayf in lam taqta'u yaqta'." Koha është si shpata, nëse nuk e pret atë, ajo të pret ty. Koha është si kalendari vjetor që kemi në muret tona, çdo ditë që e shkrim iku më prapë nuk kthehet. Nëse kemi mbush me vepra të mira, do të gëzohemi për atë ditë. Nëse na ka shkuar me vepra të këqija, do të pikëllohemi që na ka kalu ajo ditë pa u pendu dhe pa e mbush me vepra të mira. Andaj
na të gjithë jemi dëshmitarë se ditët po na kalojnë shumë shpejt, bile javë na kalojnë si ditët, e muajt na kalojnë si javët, e vitet na kalojnë si muajt, me kalimin e kohës na po e shohim se dinamika e madhe shpejt shkon koha, para çdo pyetje çka na kemi bë, me të cilën mund të mburemi dhe krenohemi në këtë jetë. Cilat janë veprat tona që na do t'i lëmë pas veti kur shkojmë te Allahu subhanahu wa taala. Zotën shfrytëzimi i kohës në vepra të mira është dita që na gëzon edhe kur jemi në varr. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam thotë, njeriu ndër të varrit e përcjellin familja, pasuria dhe veprat e mira, familja dhe pasuria kthehen prapë, veprat e mira mbeten me të. Për të qenë i lumtur në dunjë, për të qenë i lumtur në varr dhe për të qenë i lumtur ditën kur dalësh para Allahut, mbushë kohën që ke disponibël veprat e mira, do të jesh i gëzuar në dunjë edhe në ahiret. Zoti ju shpëlbof. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.